Nderuar kryetare, të nderuar kolegë, është shumë interesante kur merë një guximin dhe dilin në këtë foltore të flisni për trashëgimin kulturore, duke patur parasysh që në 8 vitet qeverisë tuaj investuat zero në shifrat e shtetit për muze apo teatro. Konkretisht, teatri i fundit investuar në Shqipëri është i vitit 70, para 2013-ës dhe muzeu i fundit i vendor është muzeu kombëtar, histori kombëtar i 1981. Në 8 vite ne kemi hapur kantieret për 6 muze dhe 6 qendra teatrore apo teatro të rinj në Republikë, për të mos folur këtu për investimet në qendrat historike nga Gjirokastra në Kruj që kanë patur një prioritet absolut duke u lidhur ngushtë me turizmin në vend dhe me prioritetin që ne kemi për të ruajtur identitetin ton kombëtar si pjesë të zhvillimit ton të qëndrueshëm. Edhe ky memorandum i rëndësishëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës vjen në këtë funksion dhe është reflektim i qasjes ton dhe i prioriteteve tona për trashëgimin kulturore dhe mbrojtjen e artefakteve, me që i përmëndët, dhe vjen në një ko jo të rastësishme, mund tjetë një, pa tjetër një përkitje fatlume, po që besoj ka lidhje me një mardhënje të fort të Shqipëris me Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe me një shtim të vëmëndjes të Shtetet e Bashkuarat Amerikës ndaj Shqipëris. Sot, qelet samiti për demokracinë, një iniciativë e presidentit Biden që përfshin vende demokratike dhe vende në zhvillim apo me qasje demokratike dhe lideret e tyre dhe nuk është rastësi që qeveria shqiptare dhe Edi Rama dhe Shqipëria janë ftuar për të marrë pjesë në këtë summit që nis sot dhe nesër online dhe më pas vijon vitin tjetër me takim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mbështetja e pa diskutuar dhe e pa lëkundur e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për konsolidimin e demokracisë në vend, luftën kundër korrupsionit dhe pandëshkueshmërisë dhe asistencën që i kanë dhënë Shqipërisë në konsolidimin e shtetit të drejtës, është gur themeli për demokracinë tonë të re. Dje ishte fest 8 dhjetori, dita e rinisë, për kujtimi i një dite ku shqiptarët u ngritën për të çliruar nga një zgjedh, për të çliruar nga një sistem që i robëroi materialisht, psikologjikisht dhe i zhveshi ata nga identiteti individual. 31 vite më vonë, ne kemi shumë punë për të bërë ende për të konsoliduar demokracinë tonë të re, ama shumë është bërë sepse Shqipëria është sot një antare e vogël, por krenare e NATO-s, me misione humanitare që janë të vlerësuara ndërkombëtarisht. Shqipëria është sot në prag të çeljes negociatave dhe negocimit të kapitujve për antarësimin në Bashkimin Evropian. Shqipëria është sot një antare jo e përhershme e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara 2022-2023, ku ka prioritete të qarta dhe të vendosura pro jo vetëm politikave perëndimore, por në interes të zhvillimit të vendit. Ne kuptojmë ashtu siç dhe ky summit përcakton sot dhe kryeministri do jap mesazhin e tij sot pasdite, po përcakton qartë disa piketa në luftën kundër korrupsionit që vijojnë dhe ndjekin urdhrat ekzekutiv të presidentit Biden edhe për Ballkanin Perëndimor, pandëshkueshmërin për pjekjet për të minuar demokracin në Ballkanin Perëndimor dhe nuk është rastësi që edhe zëvëndës Dimës, sekretari shtetit, ka vizitën sot në Shqipëri dhe është i dërguar i posaçëm për Ballkanin Perëndimor, ku Shqipëria do paraqes prioritetet e saj duke theksuar reformën në drejtësi që ka qënë dhe është një shtyllë e rëndësishme ku ne kemi marrë mbështetje të pa diskutuar nga partnerët tanë dhe sot edhe pse u shpallë e vdekur që në lindje, sot reforma në drejtësi
është ngritur me të gjitha institucionet, përkatëse dhe pa tjetër ka problemet e saj, sepse ne jemi një demokraci e re, por ka dhënë shëmbullin më të qartë se si kur ke vullnet politik për të ndryshuar sistemin dhe për të reformuar drejtsin dhe sistemin politik, mund të bësh. Dhe për këtë arsye Shqipëria vlerësohet dhe reforma drejtësi është një nga pikat që diskutohet në prioritetet e Shqipërisë dhe është një nga arsyet se Shqipëria është në këtë tryezë të rëndësishme. Vijojmë diskutimet për luftën kundër korrupsionit dhe qasjen që kemi jo vetëm në raport me reformën drejtësi, por edhe qasjen institucionale të Shqipërisë me platformën e re kundër korrupsionit, me digitalizimin e të gjitha shërbimeve që është një revolucion për sa i përket marrëdhënies së qytetarit me shtetin dhe me zyrat e shtetit, që kanë qenë një problem i kahershëm. Në raport me liritë e tjera, Shqipëria vlerësohet jo vetëm nga raportet e Komisionit Evropian, që e kanë shprehur qartë mbështetjen për çelje negociata me Shqipërinë, pikërisht për kryerjen e këtyre detyrave, por edhe nga partneri ynë amerikan që e vëzhgon ngushtësisht dhe ka ndihmuar në këtë proces. Sigurisht ne jetojmë në një botë e cila është gjithmonë më e rrezikuar nga qasjet e dhunshme, autoritariste, apo nga minimi i demokracisë nga faktorë të brendshëm, nga dezinformimi, nga financimi i medjave, apo i portaleve të tjera që përhapin dezinformim dhe fake news për arsye të aktorëve të jashtëm apo të brendshëm, por Shqipëria ka treguar në vijimësi që është një faktor stabiliteti në rajon dhe është me rëndësi që të gjithë ne të bëhemi bashkë në këtë pikë të rëndësishme për të treguar jo vetëm qasjen tonë pro-amerikane, pro-perëndimore dhe të bëjmë detyrat, por të kuptojmë që në këtë 31 vjetor të ndryshimit të sistemit është sot e papranueshme që ne të zhytemi në një politikë e cila denigrimin, asgjësimin e kundërshtarit, mos pranimin e mendimit ndryshe, cënimin e dinjitetit të tjetrit, e ka të parë dhe e ka parim. Ne e kemi vuajtur këtë, për pothuajse 30 vite, unë kysh mandati imi dytë në kuvendin e Shqipërisë, po sytë e veshët tanë kanë pare, nuk kanë dëgjuar në këtë sallë kuvendi. Dhe sot, që kjo luftë është zhvendosur brenda radhëve tuaja, po e kuptoni dhe ju se sa është e rëndësishme që ne të bëhemi bashkë për të luftuar këtë politikë të vjetër, të denigrimit, të dhunës, të urrëties të kundërshtarit, të përjashtimit të kundërshtarit, të mos pranimit të mendimit ndryshe. Ky është themeli demokracisë. Ne mund të flasim sa duam për institucionet dhe për hapat që kemi ndërmarrë dhe në samitin e demokracisë sot do kemi rasti themi sot dhe nesër dhe jemi krenar për Shqipërinë që përmendet në gjitha raportet, si për shërbimet humanitare, si për rolin në NATO, si për reformat që ka ndërmarrë. Po mbi të gjitha, kjo nis nga marrëdhënia njerëzore, kjo nis nga shëmbujt e edukimit që duhet i japim të rinjve të këtij vendi, frymëzimin që duhet i japim që politika nuk është pron e 1, 2, 3 njerëz, politika është një vokacion i të shumtëve për të ndryshuar jetën e tyre për të gjithë, për të krijuar një ardhmë më të mirë. Jam e sigurt që ata të rinj që u ngritën në 90-91, ato forca që krijuan pluralizmin në Shqipëri, ata që e kuptuan nevojën për ndryshim, edhe sot kanë gjëra për të thënë për sistemin tonë të një demokracie të re që ka nevojë të ushqehet për ditë. Demokracia nuk është një dhënë që merret e mirëqen dhe pastaj asgjë s'ndryshon, po duhet të ushqehet me shëmbuj tan për ditë. Dhe unë jam e bindur dhe jam besimplot që këtë birkuptim e kemi tashmë dhe do vijojmë të punojmë së bashku, pavarësisht dallimeve tona, për atë që na bashkon. Faleminderit shumë. Fjala në emër të grupit për zotin Teolan Balla.